Makina e kam ndërtuar nga fillimi. Një makinë modifikuar. E ke ndërtuar? E ke ndërtuar. Po. Si e ke ndërtuar? Ç'është kjo? E kam marr të thjesht një makinë rruge. Aha. Edhe ja kam nisë nga zero. Okay. Sa e ke bler ti makinën? Makinën e kam marr 2000 euro. 2000 euro. Domethënë ti ke marr vetëm këtë pjesën e jashtme të makinës. Vetëm thjesht një makinë rruge. Një makinë që ishte funksionale. Makinë që mund të shmehet në punë të përditshme. Okej. Edhe ndërkohë pastaj çfarë i bëre ti kësaj makinës? Makinës ja kam nisë nga zero. Me amortizatora, me diferencial, me semiaksa, me kamie, me motor, me shpatula, me kraha, angel kit, roll cage. Çdo gjë, çdo gjë. Është një makinë me fillt për drift. Pra ti, wow. Ti edhe pra për të bërë diçka të tillë ti jepet duarsh, pra për të bërë diçka të tillë. Të thashë do kesh një mijë pyetje për të bërë. Tani makinës nuk i mungo si gjon lidhje me driftin. Okay. Do të thon i përmbush çifta kërkesat për çënje makinë drifti. Po çka ka të veçantë kjo makinë që makina të veçantën e ka motorin, sepse është BMW me motor Benz. Wow. Wow. Okej. Okay. Edhe kam edhe kam vu motor AMG. Po më okay. Fal kur të pyesën ty çka makina është kjo çfarë thua ti? BMW Benz.